finalizimi i operacionit policor koduar Bisturia është bërë në bashkëpunim me disa institucione, ku të përfshira janë Prokuroria e Shkodrës, Drejtoria e Policisë të Tiranës, gjithashtu edhe Policia e Shkodrës, si dhe Forcat Shqiponia, të cilat të gjithë operacionin e kanë zhvilluar në qendrën spitalore universitare në kryeqytet, ku sipas informacionit të bërë publik nga kjo strukturë, është bërë ndalimi për veprën penale të korrupsionit pasiv të 34 vjeçarit Ervin Sulaj, Serdi Memini, ndërsa po ashtu të 45 vjeçarit Ervin Sulaj. Këtu të fundit njëri prej tyre është mjek kirurg ortoped pranë Spitalit Universitar të Traumës, ndërsa tjetri është mjek anestezist reanimator, pra 45 vjeçari Sulaj. Sipas hetimit të kryer nga ana strukturave të policisë dhe të prokurorisë, ndalimi i tyre është bërë për arsye se në ambientet e qendrës spitalore kanë kryer operacionin mjekësor ndaj të plagosurit pikërisht 17 vjeçarit Elmedin Dyli në ngjarjen e 27 qershorit në Velipoj, ku mbetën të vrarë 4 shtetas të plagosur, 2 të tjerë me cilve dhe 17 vjeçari, dhe sipas hetimit policisë babai i këtij të fundit dyshohet se u ka dhënë të dy mjekëve një sasi parash për kryerjen e operacionit. Bëhet fjalë për 55 euro dhe 377 mijë lekë të reja, të cilat janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale nga ana e policisë në momentin që ka kryer edhe ndalimin e dy mjekëve, të cilët natyrisht do të dalin edhe përpara gjykatës për të njohur me masën e sigurisë përballë akuzave të mbitura ndaj tyre. Kujtojmë që pikërisht ky hetim i shtrirë në kohë, pra prej një jave, është kryer nga ana e strukturave të policisë për shkak se ende vijojnë hetimet për sa i përket ngjarjes së Velipojës, ku kanë mbetur të vrarë 4 shtetas dhe 2 të tjerë janë plagosur, pasi kemi të bëjmë me 3 persona të cilët vijojnë të jenë të shpallur në kërkim, ndërsa dosja hetimore e prokurorisë po vijon të plotësohet dhe pjesë e saj është pikërisht edhe ndalimi pra i dy mjekëve të qendrës spitalore universitare në kryeqytet, të cilët janë të përfshirë në këtë proces për shkak të marrjes së pra parave në këmbim të... Ka qënë babai i 17 vjeçarit, a i që ka bërë dhe denoncimin, apo si ka arritur prokuroria të hetoj këtë situatë? Si pas informacioneve që unë kam, organi akuzës ka arritur në zbardhjen, po them, të kësaj ngjarje, për shkak se hetimet që po vijojnë, përsa i përket ngjarjes së rëndë, pra masakrës së Velipojës, kanë bërë që këtë të fundit të kryen njësër kontrolësh të telefonatave, të mesajëve, të personave të përfshirë në këtë ngjarje. Dhe naturisht kjo kanë dimuar që shkohet, pra indicjet kanë quar dheri në këtë përfundim, duke patur parasysh, kujtojmë, në momentin që dy shtetasit janë plagosur, fillimisht kanë marrë dimën e parë në spitalin e Shkodrës, më pas janë dërguar për shkak gjendjes rënduar shëndetësore në kryeqytet në spitalin e Traumës, dhe atje naturisht për shkak të urdhër ndalimit që ka ndjerë prokuroria për këtat fundit, janë monitoruar dhe ndjekur nga ana e policisë, pra e mbajtur në vëzhgim edhe në ambiente spitalore, dhe kjo ka bërë që policia në bazë të këtyre hetimeve dhe indicieve të shkojë edhe tek dy mjekët, duke arritur të zbuloj pra edhe shumën e parave që i është dhënë këtyre të fundit nga ana e babait, shtetasit me inicialet FD, pra nga ana e policisë së është identifikuar me këtë inicialet, shtetasit cili ju ka dhënë shumën e parave. Ky është pak a shumë informacioni, natyrisht do të pritet me interes për pare dhe dëshmi që do t'japin vet dy mjekët për para trupës gjykuese, për kuptuar edhe të plot të skemë, përsa ko që flasim për një akuzë të ngritur për korrupsion pasiv nga në strukturave të policisë dhe prokurorisë. E qartë. Bepin, unë falenderoj për gjitha detajet që sollet drejt për së drejti, bashkë më në dëgjofshëm në të tjera edicione.